Kretar i Levizijës vetëve dosje, visar i tha në një intervjist me zërin Amerikës se procesi zgjede së presidentit të rritë Kosovës është shëkyruar me ndërhyrje dhe shantajë nda e deputetve të lidhjes demokratike. Duke i theksuar kundërshtimin e kësaj Lëvizje Levizijë nda i zgjede së Hashim Thachit në posin e presidentit, zotë i Meri në intervjistëm për korespondentin tonë në Prishtin Besima Bazi hedhë dushime për lëshime të reja nga ana e koalicionit qeverisës ndaj përfajsuesve të komunitetit sërbë. Kosova, zotë i meri, u bëmë me presidentë të zxedur në periud krize politike edhe për kunder kundërshtimeve të uaj, dhe më thënë të opozitës bashkuar. Me që në të pavarësisht të ka ndë një rrugë të mundshme të bashkëpunimit me të për kalimin e situatës në vend? Kuspari, a mënyra se si është zxedur presidenti është absolutisht e papranushme. Ne kemi thëmë vazhdimisht që këto institucionet qëndrore lëngojnë për nga legitimiteti demokratik veçanërështë pas konstatimin që ka asë kushtetu se se si uh, kë kuvend uh, nuk uh, dhe që sheverin fakt u dhqiqet nga dy njerës të cilë e kanë shkel kushtetutën duke e kërcnuar rendin kushtetu dhe sovranitetin e vendit dhe në këtë drejtim konsiderojmë që kjo maskarat që po e pomët premëtën e ti që po e qua në proces të zgjellës e prezidentit, është bërë nga një ë, institucion së me legitimitet të cunguar. Në anën tjetër dhe vetë procesi ka qenë proces i cili është leti kontestushëm duke pasur parasysh mënyrën se si është trajtuar që është tja pra në njërë në anën me intervenim ka shi deputetve të opozitës, intervenim këj brutali cili në tërhoqë që zvanga për mes policisë Në së Republikës Kosovës, dhe nga anën tjetër edhe për nga shantajë i kërcnimet dhe më përgjithsi ato pauza që shfrizoheshin për të andryshuar me njët deputetve të cilët si që pa po në, në, në procedurën në fazën e parë të votimit nuk ishin për ta zgjedhur këtë person në prezident të Republikës e Kosovës. A pra nuk e, e legjitimuat në një, një farmënire ju me faktin që kishit antarin tuaj, antarit të komisionit të votimeve? Jo, në fakt, prania e deputetit i Lirdeda aty ka qenë vetëm sa për ta vështruar procesin në mënyrë që të pamunësohën kesh përdorimet procedurale në salën e kuvernit për cilat naturisht keshim të shime. Ndërko që në anën tjetër dhije që korumi është aji që numrohet në kutin e votimit e jo pra një janë salë në rast të zgjës prezidentit dhe keni parë që uh, fletë votime uh, që ofshin ato vota për kunder ose të pavleshme kanë qenë të dhe ne ndërko që deputet në salë, si quaj, kanë qenë 82, Pra, nuk është logaritur kjo si pjese e, e korumit. Në anën tjetër, ne kemi parë vazhdimisht edhe ka pasur më adje dhe në, në publik zëra që flesnin për shantajin që po ushtrojot ka shi deputetve nga kreu i Lidës Demokratiket Kosovës veçanërështë, i cili është përgjesh si kryesor për mendimin tonë që ja mundësoj i zjedin në thasjet të prezident të Republikës. Zotimir, pare kështë një një marveshje politike të cilës në nësikë. Po, cilis. si do të qoftë, si do të këtë qenë arsuetimi tash i lijës demokratike të Kosovës, ose i sa Mustafës në këtë rast, mendoj që do të etablohet, si e vërtet e pak në se ishte Isa Mustafa i që ja mundësoj tha që zjedhen prezident. Do të kemi parasysh që këtu i, o vetëm që zjedhen një person prezident, dhëtës, erdi, ose për mes ti kësoj procedure që erdhe ose e kapi majnë e shtetit një farë mënyre, do po të kemi parasysh po ashtu që është foljur për nikodža. rrëth kësaj qështje që ka një tendencë të vazhduashme për blerje në votave të deputetve, gjë që dhe u pa që uh, uh, ka ndodhur, pra një pjesë e uh, deputetve që kanë ndruar mendje, uh, uh, jo vetëm ditën e votimit, për dhe para asaj dhe në këtë drejtim konsideroj që uh, këtu është ngritu në një nivel më të lartë kjo uh, blerja votës që kemi partë në ndohë në proceset elektorale në Kosovë. Uh, kjo e ka vendosur në kryet shtetit një personit cili është i dyshuar për krime shumë të atë pas luftës, pra të korupcionit dhe të krimit të organizuar, në të cilën ka qenë njëri prej persona dhe mbetet, njëri prej persona kresor që e bje praktikisht që sot Kosova në kryet dë vendit e ka një njëri të korruptuar dhe një njëri të, një të përfshirë në krimin organizuar në uzurpimet pronës, në keshpërdërin paras publike dhe në afera tjera të kriminalizuara dhe në këtë drejtim bashkjesmarës në këtë krim jam bërë ose bërë dhe isa Mustafa për mes mundësimit të, të kontrabandimit, hashim thasje si prezidenti Republikës. Kjo praktikisht të sjedhë Kosovën në situatë jashtë të vështirë, po të për procesin demokratik, sepse këtu demokracia është nëndruar jo në vullnet politikë edhe në fuqit votës, po në fuqit blerëse. Zotemiri, para në kështë e fuqia, votës a e që vendosi edhe në parlament kështë e ratë, koalicioni, kështë e votët? Po kjo votë ishte ndërmjësuar me parot. Mendoj që njëra për mekanizmave që ka mundësu këtë votë ka qenë edhe paraja vlerja e, e votëve, tjetra ka qenë kërstimi dhe shantajji, dhe për gjitha këto është foljur edhe publikisht, dhe përse nuk ka konfirmimin, se natyresh që ata persona nuk do të konfirmojnë base kur, po ka material të bëllshëm për të adyshuar një ndërhyrje t'il, një ndërmjëtësim t'il, pra nuk ka kur falë logike, me ndoj une, edhe nuk ka se si të arsujetohet ndryshimi e i prej 50 votave në randin e parë, deri në 71 vota në randin e dytë. Zotë mirë, si edhe zotë sa që në postin e presidentit mund të kryoj një situatë të rejnë në skenën politike, duke patur parasyrë që partijit politike në Kosovë ende në pjesën më të madhe të tyre identifikohen me identifikohen me uthejsi në tyre, me liderin në tyre politikë. A, a kryon hapsirë kjo situatë për juve, opozitën e bashkuar dhe për juve si divizive të vendosi. Po, është e kauza opozitës e bashkuar është kauze cila është jashtë zakonisht e madhe dhe e rëndësishme për Republikën e Kosovës. Dhe në këtë kauzë, naturisht që kemi pasur fë, si të kështu, etapa të ndryshme në të cilat kundërshtimi ju në ka qenë i bazuar edhe në rathanat për në domazdonet vepruarit. Dhe ashtu kemi arritur dhe rektu, ne do të jemi të vendosën në kauzën tonë, pra për t'a pamunësuar një në njëzimin e Kosovës dhe në anën tjetër për t'a pamunësuar të sungimin e integritetit territorial të vendit me këto marveshje, por kjo kauzë natyrisht që në rukëtimin e saj ka edhe kundështimet ndaj i proceseve tjera që janë të ndërlidhura me këto dy qështje. Për shambull, ju e keni parë se që fa reagimi ka pasur të azëm lista serbe dhe patroni politik i kësaj liste që është vëqi që ka shri kësaj zjedhje, për edhe daqi që i cili tha që tash pozita jonë në Kosovë vetëm sa është forcuar, ndërko që janë parashitur disa kushte për cilat asë nuk ka pasur pohem asë mohem, dhe të cilat supozohet që jenë një pjesë e një marve marveshje të rejnë mes të në këtë rast Hashim Thashit dhe Isa Mustafës me listën sërve për ta kushtëzuar qëndërimin të të rënë sot. Uh, du të kjeve asy është një që uh, Hashim Thashit i umundësua që të votohet për prezident me pranin e listës sërbë atë. Me leoni të ndaljem të kjo, të gjykata kushtetose. Vendimi gjykatas kushtetose në bia sesionin me e, komuna me shumë i sërbë dhe një kësish ga dishmëria zyrtare për të ridiskutuar qështin demarkacionit. A nuk ishin momentume të reja politike për ju që ju nuk ishë fitzuat si opozit? për të për të zgjidhur që është brenda institucioneve që është një kërkesë edhe nga faktorin ndërkombëtar drejtuar juve. Në të vërtetë, ky ka qenë një momentum i rëndësishëm politik në të e qeveria Republikës së Kosovës është dashur që të reflektoj. Pra në të dyja këto raste, veçanërisht ka shijak gjykimit gjykatës kushtetuese, ku etablohet që uh, zajednica nuk mund të themelohet si pas së 25 gushtit, po që besa nuk mund të themelohet asë si pas diso prej pikave të së 19 prilët vitin 2013, kjo ka qenë një moment i jashtë zakonshëm që qeveria Republikës Kosovës, si në shkruse e kësaj marveshje, uh, të uh, të bëj një hap prapa në insistimin e saj për të azbatuar marveshje. Nëse kje ishte moment i mirë që ta të rriqështë insistacion një, një hapë prapa, a nuk ishte moment i mirë që ju të bënit një hapë para, por brenda institucionet? në periudën që në cilin jemi, edhe në që kemi qenë që prej filimit vitit, du të akautojmë një gjë. Pra, është qeveria ajo e cila është në zënë në flagrantë. Apo jo? Edhe është qeveria ajo e cila do të duhej që të marrë vendime në përputhje me vullnetin politikë të qytetarëve, interesa shtetëroa të Republikës Kosovës, edhe bazën juridikët të kësaj Republikë. Asë njërën për këtërën nuk e ka bërë qëveria për këtës Kosovës. Dhe ju zgjëtët metodën, metodat, metodën dënëshme për të mbrojtë vërani kushtetuës të Kosovës edhe demokracinë e Kosovë, a janë demokratike këtë mjetës o të mjëre? Uh, Veprimi jonë si deputet kovendë republikës Kosovës ka shenë në përputhje me betimin tonë. Pra betimi i së cili deputet të kovendë republikës uh, e thotë paka shumë këto fjallë, që zëtohë Kejpi ishë të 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 mbrojtë në gjithë rast, sa herë që kërcënohet nga kushdo që kërcënohet. Aty nuk flitet as pak për metodat. Tash e di që metodat që i kemi përdorur veçanërisht brenda Kuvendit Republikës së Kosovës disa herë janë problematizuar qoftë nga opinioni publik i brendshëm, nga jashtë Republikës së Kosovës, si metoda jo konvencionale të veprimit institucional. Mirë, por do ta kemi parasysh që ne nuk veprojmë në rrethana konvencionale edhe të zakonshme demokratike. Pra ju e keni parë që në kuvenë në Republikës Kosovës për një kohë gjatë janë diskutuar të dy qështje. Edhe Zajetnica, edhe demarkacioni në anën tjetër. Edhe opozita e bashkuar ka qenë e detyruar që të ndërmarë këto masa në mbrojtjet Republikës, sepse nuk ishte mundësi tjetër që të mbrojtë Republika nga Isa Mustafa dhe Hashim Thashi, të cilët ishin të vendosër që në marveshën me buqishin të atësënojnë në rëndë i dërresin e Republikës dhe mundësin e sovranizimit të kësoj Republikë. Zëtë Miri, i fem الحمد لله تفضل